Konfederata Sindikatëve të Shqipërisë shpreh shqetësimin për gjendjen e rëndë sipas saj të punonjësve të sektorit fasonerisë. Sipas krerit të kësaj konfederate, Konikolle, kjo kategori punonjësish përbën kontingjentin e skllevrave modern të vendit tonë. Ndërkohë Konikolle ka denoncuar mungesën e kushteve për punonjësit e sektorit fasonerisë. Sipas tij ata paguhen më pak se sa është paga minimale, ndonse në banku kalon 24.000 lekë, por që më pas u kërkohet të kthejë një pjesë parave mbrapsht. Ai thotë se punëtorët punojnë nën presion, u kërkohet të mos mbetet shtatzën, ndërkohë që fasonerit nuk kanë as mjek, as infermier e tjerë. Pavarësisht se ne vazhdimisht e kemi ngjitorin, vazhdojmë që të punojnë se të trajtohen në mënyrë barbare, në mënyrë sklavëruese, pra ne janë quajtur dhe slevët modern të kohës sotme, punojësit e fasonerisë, janë me qindra mijëra punojës, në qindra, jo vetëm në Durrës, por në gjithë Shqipërinë, të cilët keq trajtohen, të cilët punojnë me dy lis pagesa, të cilët nuk kanë asnjë kusht higjieno-sanitar në punë, nuk ka asnjë kusht minimal për sa i përket problemit të ndriçimit, problemit të pushimit, problemeve të tjera të aeroses e merall. Njëkohësisht shpesh ta paguan poshtë pagesë minimale dhe tashmë për të sklavëruar më tepër a shpik një lloj metode e re që quhet metoda e normimit. Lidhur me formën e shfrytëzimit të punonjësve nëpërmjet normimit, kryesindikalisti shprehet në mënyrë a priori pronarët caktojnë norma tepër të larta, norma të cilat absolutisht nuk mund të realizohen dhe për këtë kërkojnë që të marrin punë jashtë orarit pa paguar, po kështu kërkojnë që të marrin të shtunash dhe dielash. Ne vazhdimisht e kemi një të problem, qoftë inspektorati shtetëror i punës, qoftë instanca të tjera. Nikolle ka deklaruar se për të zgjidhur këto probleme komplekse për punonjësit e fasonerisë do të organizohet edhe një grevë e përgjithshme.